Eduart Grishaj është sfiduar në rolin e tij si regjisor në projektin që pritet të dalë së shpejti në kinema, të quajtur Sofia. Kjo pasi pjesë e kastit të aktorëve ka qenë edhe partnerja e tij në jetë Arbana Osmani. Ai, në një intervistë më herët u shpreh se nuk ka qenë as pak e lehtë të punonte me moderatoren. Nuk ishte e lehtë fare për të punuar me Arbanën, sepse nga prezantimi në aktrim, ajo mendoj se ishte e thjeshtë, por nuk është dhe aq. Është e vështirë ta kesh Arbanën aktore, sepse bën mjaft dubla, tha Grishaj. Por si e priti Arbana këtë intervistë të partnerit të saj? I me një herë shumë ka qenë reagimi i Osmanit në Instagram ku shkruan "Ah, s'ke fajti", duke i bërë tak regjisorit, por nuk është mbyllur me kaq dhe Eduardi ja ka kthyer përgjigjen me të njëjtën monedhë. Ai ka ripostuar storyn e saj duke shkruar "Prit, se nuk keni parë gjë akoma".